Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse hani më shumë se një spec djegës në dit, ja atë shfarin ndodhë zemrë suaj. Specat janë zbuluar për e të parë nga stekët, të cilve në vënd që ti hanin e thanin dhe më paset të mosnin. Kjo dojë speci për mba një përbërës të qëvajtur kapsa e që kur konsumohet si duhet, mund jetë një aleati fuqishëm për shumë që është jeshën dhe cure. përfitimet që do të keni nëse përfshini këtë spec në djetën tuaj ajur shimore. Do të keni më pak gjatsa të bëhe një obes. Studime të regojë jo mund të rrisë një aftësine për të digur dhjamin dhe për të ullur reksin duke ngrënë në specën Mund të zvogëloni problemet e ulçrave. Ekziston një keq kuptim i zakonshëm që ushqimet pikante kanë tendencën të shkaktojnë ulçra të stomakut, por e vërteta është krejtë kundër ta citon El Klaj. Studimet kanë zbuluar se kapsaicina, një përbërës i specave djegës, vret bakterje dhe largon infekcione duke zvogëluar inflamacionin në stomakun tuaj. Mund të parandaloj e infekcionet të ndryshme. Bota e ka përdurur erëzda dhe barishtet si një mjetë për të ruajtur ushqimin që në kohët e lashta. Si do qoftë, ajo që shumë njërës nuk e dinë është të se studimet kanë zbuluar shumë vetë janë të mikrobike të speci djegës. Për shkak të kësaj, egziston një larmje e infekcioneve që mund të parandalohen nga speca djegës, si që në do të grykve, prishja bakteriale dhëmve dhe infekcione e sinusit. Mund të lehtësoj e dhimbje të shkaktuara nga migrena, Një nga mënyrat për të përfituar nga speci djegës është duke përdorur kapsaicinën e në pranishme në të si një spraj hundësh. Studimet ka në të reguar se kura aplikoni këtë spraj në vrimat e hundës, efektit ti kundërdimjeve të migrenës dhe të kokës është si a zakonisht i fuqishë. Do tjetë me e lehtë të lehtësoni problemet të diabeti. është të provuar skenësherisht se kapsaicina është në gjëndje të ullë nivelin e glukozës në gjak duke rritur nivelin e insulinës për të arzue speci lufton diabetin. Mund të lehtësoni problemet e hipertensionit. të hipertensionit. Studime në dikafshet ka treguar se përbërstit që mund të qetsoj në enët e gjakut, të ullim presionin e gjakut dhe të ndihmojnë gjithashtu edhe në luftimin e hipertensionit gjendën të speci djegës. Dhe kështu mund të përdore si një mjetë ndihmës për të stabilizuar gjendjen të uajt hipertensionit. Do të shblokoni hundët. Kapsa i cina është një komponent që jep edhe Aromen e saj pikante dhe ullon ti me tregoj nëse mund të përdoret si një spray hundësh për të blokuar ato, ose për të shëruar kolën dhe problemet të tira të sinuseve. Do t'jeni në gjëndje të zvogëloni inflamacionin e stomakut. Për fatëmje të shtudimet ka në treguar se këkapsa e cilë mund të përdoret si një anti-inflamator që mund të zvogëloj inflamacionin e stomakut. Mund të përdoret si krem për artritin rëmatuit. Nëse përjetoni dhimbje në nyje, studime të regojnë nëse mund të aplikoni kapsa për të lehtësuar gjëndjen të uaj dhe i të shkoni të këmjeku. Studime të regojnë nëse kapsa mund të kontrolloj dhe eliminoj rritjen e problemeve dhe qelizave dhe të shmangi njësër probleme shtë tjera që mund t'i kanosën trupi të, të uaj. Speci djegës përdoret në mjekësin moderne në rend të parë për zbutin e dhimbjeve të personave që vuaj nga artriti dhe diabeti, citon brajtësaj speci është i pasur me vitaminën C, e cili mbrën nga infekcione. Gjithashtu të speci djegës do të gjenit sasi të madhe të vitaminës E, të cilave ja trubohen edhe vetit tita që ka në të bëjnë me përmirësimin e funksioneve të uaja. Por për te ishi e spikante, speci dhe ka njësër funksiones terapeutike, të cilat ju të gjithë e njohim. Speca djegës ëmbrojnë edhe nga problemet kardiovaskulare, zvogëllojnë sulmi në zemër dhe goditje në tru, dhe reduktojnë në ndikimi negativ të kolesterolit të keq. Ato ullim presionin e gjakut. është të provuar shkencërisë se speca djegës ullim presionin e gjakut dhe relaksojnë e në të gjakut. Studimet kanë në të se kapsa e cina të speca djegës vrejt liza dhe dë dëmshme. Kjo perime dhe erës dhe gjithashtu ndihmonu luftimin e ftuhjes dhe në ndalimin e trashjes ka veti anti-inflamatore. Speci djegës ka veti anti-inflamatore ma dje rekomandohet edhe në rastin e kollës. A i lehtëson edhe dhimbje traumatizmale dhe gjithashtu të zbut edhe problemet të tila. Ndihmon për të umbur pesh më lehtë. Përveç kësaj ushqimet me erës da në reduktimin e peshës tropore, që ja pikante specit i detyrojt kapsaicinës e cila gjithashtu favorizon tretjen ndihmon trupin të djegë më shumë kalori. Qliron nga zemërimi ushqimet pikante stimulojnë në prodhimin e serotoninës, një hormon që i bën njerëzit të ndihen më mirë. Prandaj është e dobishme në luftimin e depresionit. Speci nuk këshillohet të konsumohet nga ata që vuajnë nga patologjisë si ulçrat gastrointestinale, cistet, hepatitit, hemoroide të të tjera. Për të vegjlit në 12 vjeqë, konsumit duhet jeti kufizuar, pasja parati të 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 Gjithashtu për të shmangur shqetsime në sasit të kufizuar duhet të përdoret edhe nga shtatë zanat ose gratë që ushqenë fëmijën e tyre me gji. Por që fari ndodhë trupi tuaj kur konsumoni speca djegës? Ja përfitimet që do të shtohe në organizëm nga kjë produkti vetë. Speca djegës u zbuluan për e er të parë për përfitimet e tyre të, të mahnitshme që ka në dobi të organizmi tuaj. Ato janë të mira në përmirësimin e shëndetit të tretjes dhe metabolizmi. Një nga avantajët më të mdhaja të kapsa e cines është kontributi saj në shëndetin e zorve dhe në humbin e peshes. Në kondrështime besime të një ura, speca djegës në të vërtet mund t'je një antiritues për stomakun dhe një mënyrë e këllqyër për të trajtuar ulqra e stomakut. Së dyti, speci djegës veçanërisht në formën e tje plurit, është i pasër më antioksidante për bërës të tjerë që mund të qetsoj në qështet të tjera të tretjesë se i dhimbje të stomakut, gazrat e zorëve, diareja dhe ngërqe. Spezat janë në gjëndi të arinë e këtër sepse stimulojnë në lëngjit e stomakut dhe punojnë në kundër aciditetit në traktin të uaj tretës. Spezi mund të përshpetojnë metabolizmin të uaj. Kapsaicina nga spezat djegës gjithashtu ka të reguar potencial në trajtimin e dhimbjeve të kokës dhe të migrenës. Si pas një studimi nga takimi vjetori Akademisë Amerikane të Neurologjisë në Filadelfia, 18 persona me diagnozët të dhimbjeve të kokës u traguan në trajtimin me kapsa intranazale. Si rezultat, 13 persona patën lehtësime të plota, shumica e personave të tjerë përjetuan një lehtësim edhe vetëm një person nuk kishte lehtësim. Lehtëson gjithashtu edhe problemet të të kyqeve. Përvecë është një burim natural i lehtësimit të dhimbjeve nga dhimbje të kokës dhe migrenës, speci djegës për të përdorur për të zvogëluar dhimbje të kyqëve. Në thelbi ju mund të aplikoni speci djegës në lëkur për të zvogëluar pranin e kimikatëve. Gjithashtu lehtësone dhe inflamacionin. Një tjetër nga karakteristikat e vlefshme të kapsaicinës është se pengon substancën P, e cila është një neuropeptid që është përgjegjës për proceset inflamatore. Si të tila, kapsaicina me ndohet një trajtim i me një ërshëm kundë një të shregullimit të nervis qitësor të tila si dhimbjet e artritit. Speci djegës gjithashtu mund tjetë një mënyrë e shkëllqyre natyrshme për të mbështetur sistemin të uaj kardiovaskular dhe për të parandaluar së mundit zemrës. Speca djegës ka në shumë kalium, i cili është një mineral me një numër funksionisht të trupit të njeriut. Gjithashtu, kombinimi i këtyre folateve mund të zvogloj shancet për zhvillimin e problemeve të zemrës. Përveç ruajtjes të shëndetit të zemrës, speci djegës mund të zvogloj reziku e zhvillimit të problemeve të insulinës në gjak, e cila është një simptome zakonç me diabetit të tipi 2. Si pas revistës të Amerikanet të ushqimit klinik, një numër shkencorësh zbuluan se një fakt që përmban speci djegës mund të rezultoj në sasin e duhur të insulinës për të ullur nivelin e sheqeri në gjak. Mosaroni se speca djegës mund të jenë të dobishme për individet me bëbëjit të lartë që avuajnë nga mbipesha. Së fundmi mosaroni se speca djegës janë të pasur me antioksidant, karotenoide dhe vitaminën C. Këto kontribojnë shumë edhe në regullimin e insulinës në gjak. Ba edhe ekspertët këshilojnë në përdorimin e specave djegës, si një mënyrë mjaft e mirë ushqyese për të stabilizuar gjendjen tuaj imunitare për të parandaluar një sër problemesh dhe për t'i ardhur në ndihmë shëndetit tuaj në të rësi. Vëmendje, informacione nuk të video ka në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë të mos e zvogëloj në këshilat e mjeku të ose t'i zvëndësoj në to, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prakendrëve primet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas që ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.